quando eu vi para alguns festivais, tira no que me possa assim, her, ou se era pó, no festival virtual, para festivais. Festivais, se eu estou na Adrenia, para o Rossi e Ron, para o festival de Tira de Jumbon, para o Kosovo, mora em peça. Por festivalet që i kemi ne përmonë mujnë maj, atëherë kur ata nuk e kanë pa mund që me martë në Kosovë, kurse festivalet që mojnë gjatë qeshorit, korrikit edhe gushtit, ata jonë prezent edhe jonë shumë pregaditën. Ndo është ta ma pregaditën se ansamblet që jonë këtu në Kosovë. Ata arrujnë shumë traditën, edhe kur i shofë nga njerë në skenë, nuk besej që jonë jetojnë dikun diaspor, po që jonë në Kosovë, a që jonë pregaditur. Kërkesa, kur pyte për numrin e ansamblet, kërkesa shumë e male. Pra ndaj kemi shtyj pak bashku me Gjafën Konsultim, e kemi shtyj pak dhe rrimë datë 20, sot te për e male kërkesa që të marim pjesë në këtë festival virtual. Se është një shka interesantë dhe për te, por janë disa kushte për me marë pjesë festival. Kur thonë disa kushte pak që janë jo të mira, e kam në aspektin, i pak janë të fështira për me realizu se nuk pranojmë gjithë shka të marim pjesë këtë festival për shkak që është virtual. Dhe një festival të tilë du të me qenë shumë i pregaditur. Pikat të cilët në i dërgojnë, është një jem trupi seleksionus, kryje me mua jem aty, jem gjithë specialist, ata i na i seleksionojmë dhe pikat të tila i lëshojmë, se kërkesat kanë rritë deri 25 ansamble tash në tërë trojet shqiptare, për dhe diaspora. A na jemi të përkëfizumë dikun 15, eventualisht, në qëpëse nga shtohet kërkesat diasporës, do të arritmi dhe 5 ansamble.